zbulojnë të tjera parcela me kanabis në zonat të thella të vendit. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, në Florë janë zgjedhur 1316 rënjë bim narkotike, kanabis sativa në fshatrat Gjorbëm dhe Gërnec. 4 parcele u zbuluan në Gjorbëm, ku ishin mbjell 834 rënjë kanabis, me lartësi 30 deri në 130 cm. Dërsa në Gërnec, 5 parcela, me 482 rënjë, me lartësi 80 deri në 170 cm. Edhe në Shkodër, policia ka sekuestruar dhe azgjesuar 1790 rënjë bim narkotike. Droga u gjet në fshatin Mazdrek, në vendin e quajtur Mbas Pyllja. Mëngjesin e së mërkurës, policia ka arrestuar në flagrancë 55-vjeçarin për parim bejku në Durrës, pasi kishte kultivuar 1067 bim narkotike. Në Laç, 45-vjeçari Artan Mamli ra në duart e policisë, pasi në banesën e tij në Zhej u gjetën 68 bim narkotike kanabisativa. Në Lush, një 22-vjeçar banues në fshatin Sopës u arrestua pasi në banesën e tij u gjetën të kultivuara 31 rënjë bim narkotike kanabis.